qytetar nderi, Bacës, Rifat Jashari, Komuna e Tetovës sot organizoi një koncert për nder të ti, me që rast pati të ftuar artist të njohur nga vendi Kosova dhe Shqipëria. Me këtë koncert, po ashtu, Komuna hapi edhe verën tetovare për vitin 2022. Të ndjekim më tutje intervistat e realizuara gjatë premjes së sotme. Atëherë, si kaluat sonte, si u priti qyteti i Tetovës? Atmosferë e bukur, si gjithmonë, si çdin të presin tetovarët, një organizim i mrekullueshëm, njerëzit besoj u kënaqën, kanë nostalgji për këngët e trimërisë dhe të luftës, dhe ne kemi borxhe, sepse ata e dhanë këtë jetë për të gëzuar në sot. Kështu që edhe grupi dhe përmbledhja e artistëve më duk jashtëmase me shumë gusto dhe që i përshtatet programit dhe sidomos mesazhit për t'i dhënë popullit, për t'i rikujtuar, sidomos vlerat e heronjve. Dhe dekorimi për Bacin Rifat. Respekt e asaj familje, i kemi borx gjithë shqiptarie. Besoj sezoni veror ka filluar edhe për juve, mbrëmjet, koncertet. Ditëve në vijim, çfarë plane shkeni, çfarë koncerte, çfarë mbrëmjesh? Nesër mbrëma unë do të jem në Pogradec, i ftuar nga kryetari i bashkisë i komunës, së bashku me Ardian Trebiskën dhe me një formacion jashtëzakonisht të mirë, me artist vërtet mrekullueshëm dhe do të performojmë në sheshin e Pogradecit, para liçenit, para Gjolit. Do kisha dëshirë që ky koncert pse mos të ishte edhe në Tetov dhe shpresoj që ta bisedoj me kryetarin, me organizatorët e kulturës komunës, kështu që shpresoj që ta bi atë koncert këtu. Sa janë nevojshme koncertet të tilla në vendet shqiptare? Do kisha dëshirë që ky vit që do të vi, të kishte nga instruktorët e kulturës edhe gazetarët për zgjedhje të mirë të artistëve, sepse po shikoj që brenda artistëve dhe artit ka filluar rryma të ndryshme, gjëra që ne po na çorientojnë. Do të ishte mirë të kishte pak vëmendje. Ju i përkisni një gjeneratë më të vjetër. Si e komentoni estradën e sot me këngëtarët e rinj, këngët që po lancohen? Më pëlqeu kjo, më të vjetër. Të dukemi vjetër? Në krahasim me këngët e reja tani që kanë dalë, doja ta bëja një krahasim. Me karrierën. Bëj shaka, normal që ngadalë po mushim 60. Po eksperjenca, vitet, shkolla, të gjitha këto, profesioni, unë jap dhe mësim në Universitet në Tetovës dhe shikoj që ka talente shumë, është një staf pedagogësh i mrekullueshëm, një kompliment për rektorin që i përzgjedh dhe për të gjithë senatin që vërtet marrin vendime dhe që e mbajnë këtë universitet gjallë. Duhet të falenderoj atë familje të cilët i bin studentët e tyre, pra i bin nxënësit fëmijët për të shkolluar. Dhe vërtet shkolla ka vlera, sepse stafi pedagogjik i flas për departamentin e kantos, por për fakultetin e muzikës. Flas edhe për fakultetet e tjera, por nga që jam në fakultetin e muzikës, unë vërtet i vlerësoj punën e pedagogëve. Vërtet janë të mrekullueshëm dhe shpresoj që kjo të numri i studentëve të vit duke u rritur. Falenderoj shumë. Faleminderit dhe juve. Si u priti sot qyteti i Tetovës dhe si ndjeni për faktin që performoni në një koncert i cili mbahet për shkak të çmimit që ju dha Zoti Rifat Jashari si qytetar nderi? Shikoj, kjo është një eveniment shumë shqiptar, shumë logjik, shumë dashamirës dhe bukur fare që ta titujt familje Jashari ka marrë çdo titull të merituar, çdo gjë që duhet të ekzistojë për të vlerësuar nga ajo. Por kjo ndikon edhe tek festiviteti. Japim rinis tetovare, japim rinis shqiptare për të rikujtuar këto figura, për të thënë që nga vjen liria e këtyre viseve. Kështu që unë jam gjithmonë emocionuar për para këtyre eventeve. Spektatori tetovar është shumë i mirë, shumë i vëmendshëm. Bile unë kam vënë re që nuk të duar të roket kotë,
edhe artistit këtë e vërejnë. Sa janë nevojshme koncerte të tilla, festivale të tilla kudo ku folet gjuha shqipe? Shiko, këto evenimentet kulturës shqiptare duhet t'jenë në vëmendjen e pushtetarëve, sepse pushtetarët i kanë fondet për të mbështetur aktivitete artistike kulturore të kulturës shqiptare. Kështu që duhet patjetër t'i kushtojnë një vëmendje që, për shembull, unë di që në Tetovë nuk ka një festival me emrin e Tetovës, me një qytet i përvitshëm që të bëhet një festival tradicional shqiptar me këngëtarë dhe grupe të ftuar nga gjitha vizat shqiptare dhe që në çdo verë të zhvillohet në Tetovë. Duke mos u bërë këto, avash avash fillojmë të bëhemi si ato vendet shumë të zhvilluara që gjermanët sot krenohen me motivet popullore të Beethovenit që kanë në simfonitë të tjera për shkak kur gjën nga fondi i folklorit. Kështu që është një rëndësi e madhe që qeveritarët komunal, por edhe Ministrit e Kulturës të kushtojnë një rëndësi të madhe edukimit të brezit të ri në përmjet fondit kulturor tradicional edhe t'i bëjmë edhe rinin t'i këndoje këngër dhe traditën e shqiptarë. Çfarë planesh dhe çfarë projekte shke në të ardhmen për gjithë dëgjuesit dhe adhuruesit tuaj? Unë kam projekt një disk të ri që do t'a quaj disku i artë i Arif Vladit, ku kam shumë këngë, por do t'i përmbledhi ata të cilat janë më pikantet që i kam kënduar në vite, se tash i kam mbi 45 vjetë në skenë, dhe disa kërkojnë një rinqizim nga e pare, sepse janë shumë të vjetër ati qizuara. Pastaj, planet e bukura janë ato që i lindë momenti dhe këta dalin gjithmonë më të bukura, ju gazetarët e dini këta. Urojmë shumë suksese, faleminderit për intervistën. Unë ju uroj gjithë të mirat dhe gëzojmë që ju gazetarët e ri interesoni për fondin e mrekullueshëm të traditës dhe kulturës shqiptare. Ishte një koncert që u bë me rastin e ndarjes së çmimit si qytetar nderi për Rifat Jasharin. O, për mua është një privilegj e veçantë sepse unë e kam edhe bashkë fshatar Basen Rif. Është kënaqësi për mua që jam në mesin e tetovarëve këtu. Unë sa vi këtu në Tetovë jam vërtet i emocionuar gjithmonë. Publika këtu gjithmonë ka pritë mirë deri sot edhe si aktor, edhe në teatr, edhe në film. Kur kemi qenë, kam fituar edhe çmim në festivalin e Tetovës në film, në festivalin Oda. Është kënaqësi me këngë këtu gjithmonë, po mbi të gjitha është kënaqësi për mua sepse unë e ndjej veten sikur në familjen si në familje. Pikërisht është arsye sepse bashortja ime me dy vajzat e mia kanë jetuar këtu gjatë luftës. Edhe është nder, është më të vërtet kënaqësi. Po mbi të gjitha sot unë e uroj domethënë Tetovën për këtë ndarje të çmimit për Basen Rifat. Më të vërtet familja Jashari ka dhënë shumë dhe është një ndër familjet, jo ndër një ndër, po është kupolla e gjitha familjeve për shlirimin e Kosovës, është kënaqësi e madhe. Sa të rëndësishme janë këto koncerte, këto evenimente që mbahen ku mblidhen artistët dhe performojnë para publikut shqiptarës? Po janë unë besoj që janë shumë të rëndësishme sepse na bashkojnë. Unë e kam tek një varg aty ku tham kur ju shohim të bashkoni ndihemi shumë mirë. E mbi plagët tona rritën lëkuqet të shpresës. Me të vërtetë është kënaqësi kur bashkohen njerëzit, kur i shot busqeshun, edhe tash nga kanë ardhur dhe bashkëdhëtarët, është shumë kënaqësi kur jemi bashkë gjithë, është me të vërtet kënaqësi e madhe. Do doja për në fund edhe një apel për gjithë ndjekësit e portalit tonë në histori. Apeli, duajini njëri tjetrin. Asnjëherë mos
urreni, mos e urreni njëri tjetrin, sepse kjo botë është e shkurtë. E ne duhet vetëm me ditë me dasht, e jo me urrejt asnjëherë. Falenderoj shumë. Falenderit dhe juve, suksese. Si u ndjet në performancën e sotme në këtë koncert i cili u organizua për nder të çmimit që ju dha Bacës Rifat Jashari? Unë jam rritur me publik edhe sot gjithmonë kam kënduar në për skena të mëdhaja, megjithatë sot jam ndjej shumë i privilegjuar që kam qenë në këtë eveniment shumë madhështor që ishte edhe me vend që t'i jepet qytetar nderi Bacit Rifat Jashari, familje e cila ka dhënë kontribut jashtëzakonshëm. U ndjeva shumë edhe emocionalisht shumë u preka si këngëtar, edhe ne këngëtarët kemi ndjenja, kështu që s'di si t'ua sqaroj ato ndjenjat. Sa ka nevojë publiku të të varë për koncerte të tilla ku të marrin pjesë artistë të këtij niveli që ishin sonte? Sigurisht që Tetova gjithmonë ka bërë koncerte të mëdhaja edhe do të vazhdoj me këto koncerte, por të jenë koncerte me vlera artistike, jo koncerte që nuk ja vlen. Një apel për gjithë ndjekësit tanë në portalin Histori? Apel? Unë gjithmonë kam thënë që të gjithë këngëtarët, të gjithë instrumentalistët, të gjithë muzicientët, profesional, jo profesional, të dëgjojnë më shumë këngë shqipe, sepse kënga jonë, kënga folklori jonë shqiptar është një folklor shumë i pasur, që ne ende nuk i kemi zbulu sa është i pasur, edhe sa vlerë artistike ka në të. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit juve.